Pamjet që po ndiqni janë të drejtë për drejta, shoqërimi që po bëhet tani zotit Meta, i cili ka lënë bllokun e sigurisë dhe i është drejtuar gjykatës për të mësuar edhe masat që do të merren përgjatë ditës sotme, është njoftuar që në orën 9:30 do të ketë një njoftim. Këto janë pamjet e drejtë për drejta të shoqërimit të zotit Meta. Po kujtojmë që pak më herët ka qenë dhe Pirogjigjo që është ka shkuar në gjykatë për të verifikuar dhe masën e sigurisë arrest në shtëpi që është dhënë pak më herët. Do të jemi pak më vonë gazetarët tanë të cilët na tregojnë në kohë reale se çfarë po ndodh. Në orën 9:30 është paralajmëruar pra pikërisht seanca. Ndërkohë kemi Jul Kasapin, i cili ka qenë aty tek bllokui i sigurimit ku edhe Meta është përcjell drejt gjykatës. Jul, atëherë na trego pak si shkoi kjo procedure për cjelljes ish-Presidentit. Po, Aulona, faktikisht pak minuta më parë, zoti Meta ka lënë bllokun e sigurisë për t'ju drejtuar gjykatës së posaçme. Rikujtojmë dhe njëherë se Meta ka qëndruar për dy net në bllokun e sigurisë, përgjatë kësaj kohë është vizituar nga simpatizant, nga sekretari i përgjithshëm, por dhe nga djali i tij. Ndërkohë që një ditë më parë kemi pasur dhe një reagim sa i përket mënyrës së shoqërimit të tij nga ana e ministrit Brendshëm Ervin Hoxha, duke thënë se ai ju përgjigj me forcë urdhrit të gjykatës, ndaj dhe policia e pati të detyrueshme të bënte një shoqërim me forcë të shtetasit apo subjektit Ilir Meta, si thot ministri i Brendshëm. Procedura ishte e shpejtë, zoti Meta pritet që në orën 9:30 nis masa për ose vlerësimi i masës arrestit ndaj tij, ndërkohë që në këto momente mendohet se mund të ketë mbritur në gjykatën e posaçme. Jule, ndërkohë dje ka patur një deklaratë edhe të përfaqësuesit të Partisë së Lirisë, zotit Blushi, duke thënë që personat që kanë shoqëruar zotin Meta në momentin kur edhe kanë arrestuar atë, kanë qenë ose sipas tyre janë persona me precedent kriminal. Ti ke ndonjë informacion në lidhje me këtë? Atëherë, këto janë deklarata politike, megjithatë ministri i Brendshëm zyrtarisht në reagimin e tij tha se për këtë operacion u angazhua forca lëvizëse operacionale, një forcë e trajnuar e policisë së shtetit për raste të tilla dhe protokolle të tilla sa i përket shoqërimit të personave, ndaj dhe nuk u angazhuan efektivet e rendit apo dhe vetë byroja kombëtare e timit, ashtu siç njoftoi prokuroria e posaçme. Bëhet fjalë për një forcë e cila gjithmonë bën shoqërimin apo dhe arrestimin e të gjithë personave për të cilët ka një vendim gjykate. Ministri i Brendshëm tha se kjo forcë operacionale lëvizëse procedoi sipas të gjitha protokolleve dhe standardeve në të tilla raste, dhe në momentin kur ka një subjekt i cili nuk i përgjigjet urdhrit të gjykatës dhe i përgjigjet forcërisht, atëherë bëhet dhe shoqërimi i tij me forcë. Paktën ky ishte reagimi zyrtar i ministrit Brendshëm, ndërkohë që sa i përket deklaratave politike, do të shohim nëse do të ketë identifikim të tyre të paktën nga ana e Partisë së Lirisë. Ashtu si shtha dhe sekretari i përgjithshëm Teddy Blushi, jo vetëm një ditë më parë, por edhe dy ditë më parë, kur foli tek drejtoria e policisë, teksa u shpreh se ky ishte një rëmbim i zotit Meta. E qartë. Okej, Jul, falenderoj dhe të ftoj të ndërysh në çdo moment nëse ka diçka në korale që vjen prej ende. Faleminderit për raportimin. Paralelisht shohim edhe Mandberamin që është pozicionuar tani përpara ambienteve të gjykatës së posaçme. Mandi, mirëmëngjes. Është ditë e rëndësishme sot për të mësuar se çfarë do të ndodhë me fatin e ish-Presidentit apo jo? Po, Kris, në fakt në pak minuta pritet në gjykatën e posaçme të nisë seanca gjyqësore për vlerësimin e masave të sigurisë dhëna mungesë. Katër masa sigurie, ajo ndaj ish-Presidentit Republikës Ilir Meta, bashkëshorte e tij Monika Kryemadhi, për të parin masa e sigurisë arrest në burg, masa e detyrimit për paraqitje për Monika Kryemadhin, dhe por njëkohësisht dhe vlerësimi i dy masave tjera, ajo e arrestit në shtëpi për Piro Gjigjon, ish drejtues i AKEP, dhe po ashtu një masë sigurie detyrim për paraqitje për emat shokun. Të katër këta emrat përfshirë në një hetim të finalizuar vetëm dy ditë më parë nga ana e prokurorisë për prokurisë posaçme, që i kërkoi gjykatës dhe mundi të marrë miratimin e katër masave të sigurisë për veprat penale të korrupsionit, pastrimit parave, por dhe fshehjes dhe mos deklarimit pasurisë, me personazhe kryesore.
Patjetër ish-Presidentin e Republikës Ilir Meta dhe bashkëshorten e tij Monika Kryemadhi. Në këtë moment në ambientin e gjykatës ka mbërritur vetëm i dyshuari Piro Xhixhon, ndërkohë që pritet nga çasti në çast në anën e pasme, jo në këtë hyrje këtu ku ndodhe mund tashmë, por në anën tjetër të godinës, aty ku futen dhe persona të cilët shoqërohen si të paraburgosur në ambientet e gjykatës, pritet të mbri ish-presidenti Ilir Meta. Do gjithmonë koha, ashtu sikurse edhe kolegu Kasapi raportoi, është vetëm koha që do të nevojitet togës shoqërimit të bëj rrugtimin që nga bloku i sigurisë i pozicionuar në rrugën Mine Peza në kryeqytet deri të vinë në godinën ku edhe ne ndodhemi aktualisht, ndërkohë që pritet nga çasti në çast të mbrin këtu edhe zonja Kryemadhi, por ashtu edhe Ema Çoku, për të dyja, për cilat ka masa sigurie detyrim paraqitje. Dhe të dyja do të futen në ambientet e gjykatës posaçme pikrisht nga kjo derë që shquhet pas krave të mi. Mandi, pak a shumë, për të mos dhënë detaje specifike, por me akuzat që rëndojnë mbi zotin Meta, çfarë rrezikon, sa vite burgimi rrezikon për të marrë? Krist, në fakt, tre veprat penale konsiderohen, së pak dy nga to, konsiderohen si jo të lehta sa i përket margjit dënimit, kështu që dënimi maksimal i parashikuar për veprat penale për cilat ata dënohen shkon deri në 15 vite, por duhet kemi parasysh vetë në moment që në rast se provohet edhe në gjykatë, deri në këto momente të katër personat që përmenda, qoftë zoti Meta, zonja Kryemadhi, por edhe Xhixho dhe Çoku, janë persona të dyshuar, prezumohen të pafajshëm, por nëse akuzat e ngritura prej tyre nga SPAK do të konfirmohen më pas, dosja do të shkojë për gjykim dhe do të konfirmohen edhe nga ana e gjykatës si të provuara, rreziku maksimal për një nga tre veprat, margji më i lartë i parashikuar i dënimit është 15 vite. Dhe duhet kemi parasysh dhe faktin tjetër që ndonëse mund të shpallen të fajshëm për të treja veprat penale, dënimi përfundimtar nuk bëhet një mbledhje matematike, pra që të parashikohet një mbledhje matematikore e tre marzheve dënimit, për gjithmonë më i qëndësishëm është dënimi më i madh që jepet nga gjykata, i cili më pas përthith edhe dënimet e tjera. Kështu që mundësia më e madhe ose të paktën sipas parashikimeve ligjore, margji më i lartë i njërës prej tre veprave për cilën akuzohet zoti Meta dhe zonja Kryemadhi është pikërisht parashikim deri në 15 vite burg. Mirë, ma ndërkoni do t'imi ti je i lirë për të mbledhur informacionet, natyrisht mund ndryshë në çdo moment, do shta kamera do t'jetë hapur të kapur momentin kur edhe Meta të mbri pranë gjykatës. Nëse deri në fund programit tonë do të kemi një vendim, të ftojmë gjithashtu Mand që të ndryshë edhe të na komunikosh. Faleminderit për raportin. Mandin edhe Julin që na raportuan në Korale, por ndërkohë